jam i sigur që këtu do gjej diçka shumë të bukur, sidomos për festat e 28 dhe 29 dhjetorit. Shpresoj që ti bëj babai ti një dhuratë. Të shohim pak sa kush do të na ndihmojë. Ua, profesori! Hava shumë, Hilda, Hilda! Profesor, qarë do të? Profesor, të janë marrë dhe si menager. Profesor, po profesimin si të e bosh? Kërcëve? Mua më duesh, profesor, të faktën edhe për një tre asë të tjera. Pastaj, mund të bësh qëfar duesh të. Qëfar do më sugjeroja? Unë me lëjë, e babin tëmë, i palë butona. Asa të bukurë, shumë të bukurë, vërtet. Unë mendoj që ty nuk të shkonë të rojë. A që më shkonë në? Ti shkëllqenë më tepër në kraun tim. Shisa e bukur që është kjo vajzë. Vajzat e trupës baletit të televizionit janë jo vetëm të talentuara, po janë edhe shumë fotogenike për një të vërtetës. Pastaj bashkë me Hildën, me këtë veshje të bukur të bardhë të qëndisur me mjeshtri nga një skuadër e specializuar e Rezarta Skifterit, stilistës të këtij seriali, juve dukeshit si dy xhitëllonja në errësirë bashkë me hënën prej Argjendit. Le pastaj kur filloi profesorit bënd ato lëvizje prej Al Pacino e prej Fred Asteri më mirë. Fred Asteri i Dance With Me's, gjithë siguri. Klevi, tani janë vajzat pa janë djemt, kështu që ti merr gjithë shkëlqimin e partneres tënde, falemderit, dhe unë shkoj këtu tek mjeshtrat të cilët sapo kanë stabilizuar frymarrjen. Muzik maestro në sfond, lutem. Qën ka në sfond? Ta nisim nga Iliri? Po, më mirë, një. A, vërtet, e? Si? Falemderit që me dhe këtë rrëtë. Unë ju kam shumë gjanë të dyve. E dipse, sepse jeni të vetmi që nuk keni të bëni fare me këtë skenë,
dhe vini këtu dhe jepni atë 100% të tuaj. Në të njëtën kom, takon mua që të futem pak më thellë. Dhe e kam qik vështirë sepse ju dua të dyre. Ilda, ke një prezencë në skenë që kamerat të dashuron jashtë masë. Edhe unë të pëlqej jashtë masë. Janë një dy momente mundësia e kontrolit televizis që bënë. Kur rotulohesh, pa mbajtjen e kokës, del nga mundësia e të krijuarit asaj elegancë që unë dua të shoh. Dhe këtë nuk e ke fajin ti, sepse nuk është diçka që ti ke praktikuar në jetën tënde të përditshme. Megjithatë, me raste del shumë në dukje dhe kam të vështirë sa herë munduam dhe se po e kap, se këtë rrafë e bën. Ndoshta është nga dëshira që dua të shoh sa më mirë. Astrid, të kam kaq shumë qef aty kur je duke kërcyer me të vajzën dhe pjesë më të madhe të kohës e vëre që mundohesh të qëndrosh të krijosh ato linjat e tua. Edhe shoh ato momentet e vogla kur ajo momenti pasigurisë dëshiron të qëndrosh në këmbën tënde. Megjithëse nga të dyja anët, nga të dy juve, ju respektoj jashtë masë dhe me të drejtën ju falenderoj që vazhdoni këtu. Meqense po më thon mua je pikët. Kam dëshirë të thuash diçka. Vazhdo Ilda, dëshiroje të thuash diçka? Jo, thjesht doja të thoja që në fakt nuk e di për çfarë momentesh po flet, po te kjo tango kam qenë shumë e sigurt edhe madje kam ndier edhe shpirtërisht, besoj që kjo u transmetua. Pa dyshimin më të madh. Nuk e di kush janë momentet që po thua. Pa dyshimin më të madh. Megjithatë, në kërcimin e tangos, çdo lëvizje ka nevojë të mbarohet. Dhe momenti i një rrotullimi duhet të mbarojë diku me vëmendjen tënde. Dhe në momente të ndryshme nuk e di nëse regjia ka mundësi ta rikthejë atë moment, por janë dy momente kur kalimi i rrotullimit që ti jepje nuk mbaronte me formën e plot të televizjes. Megjithatë, është e vështirë dhe nga ana jote ta kuptosh sepse vëmendja jote dhe energjia jote kishte investimin më të madh pozitiv. Gjë që nuk është gjë e keqe, është gjë e zakonisht e mirë. E vlerësoj shumë opinionin tënd, megjithatë mendoj që këto janë shumë gjëra të vogla për dy persona që merren me sport, dhe duhet të thoj edhe diçka në lidhje me profesorin. Mbas është më mirë që dhe njerëzit ta din nga ty mbi gjitha që futbolli dhe baleti janë dy gjëra krejtësisht ndryshme, nga ekstremi në ekstrem. Është mirë ndoshta që ti shpjegohet edhe publikut që nëse futbolli ti shtrëmbron totalisht këmbët, baleti të drejton. Kështu që mendoj që duhet në vëmendje apo jo profesor. Ida. Profesor, ke diçka për shtuar apo mund të flas? Jo. Në fakt nuk është faji ynë që juve keni përparuar kaq shumë. Keni ecur përpara dhe keni filluar të bëni kërcime të cilat na çojnë, na detyrojnë të ju vlerësojmë edhe nga ana koreografike. Pra juve keni bërë këtë up, e keni bërë, na keni sjell neve deri këtu. Prandaj ne pretendojmë, profesori në fakt nuk po kërcen më si një futbollist, po kërcen si një kërcimtar. Kështu që pretendimet tona janë të drejta. Kjo ishte dhe mendimi im për ju të dy sot, profesor. Përveç se menaxher i shkëlqyer atje dhe bëri Ilden blente ato binjakët për babain, ke filluar kërcimtar, aktor, futbollist, profesor, ku do shkosh? Po përfitoj pak nga rastin me që jemi në natën e 10. Edhe një farmasi të shkruaj një ide për këtë pjesëmarrje dhe për këtë kërcim. Një far dallimi bëhet, edhe unë mendoj që dallimi duhet të jetë te kjo vajzë e para, e cila pranon me kërcy me një dy fishën e moshës saj. E nuk është një sesi gjithë vajzat e tjera, të cilat kërcejnë me i 30 vjeqarë. E 30 vjeqarë, me moshën time ka ma potencë, ma forcë, me energji. Unë më ne që duhet të falenderu, edhe unë nga ana ime... Një sekund, trasumë. Berdi, unë nga ana ime do t'i bëjë i falenderim që i vajzit. Po pa tjetër, shumë burë. Për që ka pranu me kërcy me mu, se për ndryshe, do të kishe pranu dhe kjo me kërcim me ideal 30 vjeçar. Sa si vajzë e moshës saj, besoj se nuk kishte pranu me kërcim me mu. Ma mirë me ideal 30 vjeçar. Me ty kërcej dhe unë që jam moshë. Profesor, unë kërcej. Ma leta mjë. Jo, se ja po mikrofoni se ka mali që ato forcat e rendit që janë aty, janë për një motiv. Edhe nuk të të momentin. Profesor, me ty kërcej dhe unë që jam mashkull, jo. Quet. Pa një anketa,
Dëgjova, Albona, jo vetëm një fjali për ta përmbyllur gjithë të diskutim, do doja që i njëti vlerësim bëjë për gjithë nëse bëjë dhe për ne për gjërat vogla. Me gjithë atë është detyra juaj që të gjykoni, po gjithë si ajo që dhe profesori është e qartë, që nuk bëhet njësoj vlerësimi për një moshë të caktuar. Atëherë Ilda, nëse juve nuk kuptoni që në syrin tonë ju keni ardhur duke u bërë profesionistë vërtet, ky është një problem që nuk mund ta sqarojmë sot sepse nuk mund ta sqarojmë tani sepse jemi në spektakël, për hir të respektit për audiencën. Ajo që unë shikoj është juve keni përparuar jashtë masë shumë. Keni ardhur në një pikë ku unë ju shikoj, nuk e shikoj me profesorin si njëri që zit kërcej, e shikoj profesorin si njëri që dit kërcej i bukur. Okej? Okay? Robert. Në më të gjithë ju bashkë, në botë muat ndjemë si një mësuës fshati tani, që kam bëme fëmi problematik që të da marrë shkovit të jashtë zgjive nga i... Robert, në më mërzit. Pikët, Berti, pikët, Berti. Profesor, për ata fëmi të fshatit pak më shumë vëmendjet, lutam. Edhe, jo, ideja është... Tani ata se kanë mundësin e fëmive të qytetit, profesor. Ideja është këtu u bë një përpjekje për dhe një moment, me zhvillime shumë pozitive, po që për pak detaje, për pak elemente, domethënë të pa realizuara, më duk mua si një përpjekje dështuare një çifti në krizë, që rinë bashkë vetëm sepse kanë fëmijë që kredet, rinë kotë, thonë që ne duhemi shumë, mirë bashkë, asë që vërtet në fakt. Jo, Astrid, bëra shaka, nuk është vërtet. Astrid, unë të kam shumë gjanë, sinqerisht. Mos a merë për, nuk i kisha seriosisht pak më parë. E kisha për Ildën, në fakt. Tani, Robert... Për Ildën që më shemë kështë, që të thotë kjo tani? Ilda, po më të kam qanë të Ilda. Pikët. Ildës nuk e lëviz që e pikët fare, Ilda është shumë e vaksinuar. Profesori nuk dëndroja mas një, këtu t'jemi të qartë. Bravo. Kjo... E kam zjedhur unë, profesori. Kjo është deklarata e shekullit. Profesori, mëndje ma mori, ajde, Ilda. Ilda. Tani, më ka pak bus të lutën Vera, të lutën pak bus. Ata fëmijët e fshatit që në ndjekin, sepse shorari kur ende nuk kanë tjetur gjumë, duhet të kuptojnë që ky Gjergj Roberti është pak i çmendur. Dhe atë që tha, nuk e tha me të vërtetë, bëri thjesht shaka. A i do të vi me të vërtet njerë në fshat dhe do t'jabi sa leksione shumë interesante për artin se atë kokën me gjithë se ka pa flok, e ka plot me mëndë. Po unë në fakt Alketa e kisha për këta kalamajt e fshatin fëktu, për këti fshatin. Jo pra ta ati që atë me vullushëm, ata... Specifikohet lutëm se ata shqetsohen, Robert. Ta kalamajtus për në lënat neve. Mirë, gëzuar një qershorin gjithë, gëzuar një qershorin, jo një djetorin. Dhe letë të dëgjojmë pikët tuaja tani, vlerësimin. Valbona, sa voton, ta nisëm njërë nga ty? 9 pik. Ilir? Jo, unë pa e japë fjallën Pertit, në qënë se i dha të firme në fundit. Unë nuk naqë që filluat ju njerë për para me, se ndjeva vetën pak më relax, thash o zosh i shqyrë. Nuk di që ndodhë, jo sam pozit fare, po thash, kam dhe unë e vetë për pak firmare, të digjoj ju e të shqyrë. Pikët, sepse ajo pjesë ati e skenës është mbushur me forca rendi për një arsye. Po, 7. Okej, s'po e zgjasun, 7. Mirë, nuk arritëm që t'ulemi të kronin bretit për shumë pak pikë, po ju na keni knaqur edhe me këtë diskutim interesant që patëm tu edhe me valzimin. Është Astriti dhe Ilda.